I nderuar kryetari I kuvendit, kolege dhe kolegë deputet. Sot na kërkohet të miratojmë buxhetin faktik. Pamje të parë duket një akt formal. Të konfirmojmë çfarë kanë llogaritë e shtetit për 2019. Por unë besoj se duhet të shkojmë përtej momentit formal, çfarë ka në 30 dhjetor 2019 llogaritë e shtetit. Sepse edhe pse kemi 8 muaj që jetojmë intensivisht dhe mendërisht me pandeminë, duket sikur 19-a ka qenë një vit normal, por nuk ka qenë I tillë. Sepse duhet bëjmë konsiderat pranverën e 2019-s, kur bashkëjetuam me dalldisjen dhe brutalitetin e opozitës, që solli pasigurinë konsumin e familjeve dhe pasigurinë investimet private. Edhe me çakërdisjen e presidentit të Republikës që tentoi të shtyjë zgjedhjet. Dhe përveç kësaj, në 26 nëntor 2019, Shqipëria u përballë me një tërmet shkatërues. Megjithatë, buxheti 2019-s ja doli të mbështesë drejt për drejt familjet shqiptare me paga, pensione, ndihmë për pafaqësit kufizuar, të nxjerrë supermarketin private, të mbështesh zhvillimin e investimeve publike dhe nuk e rëndoi barrën e borxhit dhe nuk la faturat papaguara. Ka disa mënyra si mund të matet çfarë efekti ka një buxhet në jetën sociale dhe ekonomike të familjeve shqiptare. Unë sot kam zgjedhur të përdor çfarë thotin stati për konsumin e familjeve. Sepse që nga viti 2014 ai mat çdo vit konsumin e familjeve shqiptare. Dhe nga 14-19, konsumi mesatar I familjeve shqiptare, pra shpenzimet e tyre, janë rritur me 18.8%. Midis tyre, ka element të ndryshëm. Ka rritje të shpenzimeve për hotele dhe restorante me 180%. Rritje të shpenzimeve për arktim dhe kultur me 124%. Rritje të shpenzime për mobilimin e apartamentit me 126%. Për shëndetësi vetëm 5%. Pse? Sepse ne I ulëshmet e banave e hoqëm të vëshën nda I shërbimit mjekësor, si dhe zgjeruam shumë ofertën e kujdesit shëndetësor publik. Në arsim, janë ulë me 13%, sepse një pjesë e mirë e shpenzimeve shkonin në studime masive dhe lidyt në universitetet private që ishin kioska. Shpenzimet për ushqime janë rritur vetëm 10% dhe për energji janë rritur 17%. Ka vetëm një element që Shqipëria duhet bëjë kujdes, sepse janë rritur shpenzimet e telekomunikacionit për të cilat në kushtet e zgjerimit botës digitale duhet mendojmë dhe për familjet që janë në vështirësi. Por më e rëndësishmja është fakti që është rritur shumë më tepër shpenzimi familjeve të varfra. Sepse një e pesta e familjeve që kanë më pak shpenzime e kanë rritur këtë shpenzim me 40%. Pra, ky buxhet I 2019-s, që nuk duhet parë vetëm, por duhet marrë nga 14-ta në 19-ën, përveç se e nxori vendin nga kriza ku e gjetëm në 2013-ën, arriti që duke rritur shpenzimet publike në shëndetësi, duke rritur shpenzimet publike në arsim, duke ulur taksat, të japi mundësi familjeve shqiptare që të shpenzojnë më tepër për arktim, për hotele, për restorante, për orendi dhe pajisje shtëpiake. Dhe unë jam I bindur që këto gjëra shqiptarët I kanë parasysh dhe të kenë në mendjen e tyre edhe kur të votojnë në 25 prill 2021. Faleminderit.